Përshëndetje. Ne sot, pasi qeria Ylli, për ju kemi vendosur me shumë knaqësi të përgatisim ëmbëlsirën më të kërkuar tek ne, ëmbëlsirën me fruta mali. Fillimisht përgatitëm pandishpanje. Përbërësit për përgatitjen e pandishpanjes i kemi vezët, sheqerin, mielin, plurin e pjekjes dhe vajin. Si fillim, tundim vezët me sheqerin, derisa sheqeri të tretë dhe vezët të rrisim volumin e tyre. Hudim në miksar për dikon 10 minuta. Pasi që kemi pas se sheqeri është tretur dhe volumi i vezëve është rritur, tash vazhdojmë me hudjen e mielit dhe plurit të pjekjes. Unë po përdori këtë letër, në mënyrë që mielli të hidhet në mënyrë graduale, jo me shpejtësi dhe jo i gjithë për një herë, sepse më andaj mund të kemi rënje të volumit të vezëve dhe kjo na e prish pandishpanjen. Pasi që e shohim se mielli dhe pluri për pjekje janë tretur, është bashku masa me vezët, në fund hedhim vajin. E gjithë masa është bashku dhe na mbetet pjesa me shtrim në tepsi për me fut me pjek. Hidhet e gjitha masa, shtrihet komplet në tepsi. Kjo pandishpanj mundet me u pjek në çfarëdo lloj tepsie që ju dëshironi. Unë sot po e bëj kështu 4 orë, që me pas ma të letë me i prej edhe pjeset e petave që kena me i përdorë. Pasi që i kemi rafshuar pandishpanje në tepsi për pjekje, unë po i hedh këtu edhe frutat e malit, në mënyrë që gjatë pjekjes frutat me liru edhe langën edhe shijen e vetë më tepër. Si që thash, kjo është një ndër ëmbëlsirat më të kërkuara tek ne, tek Ylli. Dhe përveç se është shumë e sheshme, e ka një shije shumë freskuese dhe shumë të lehtë. Në vazhdim, fusim përpjekjen në 180 gradë për 30 minuta, pa e hapur asnjëherë derën, sepse në moment që e hapim, mundet që peta me na të shtu. Kjo është pamja para pjekjes. Pasi që e kemi nxehur furrën paraprakisht, pandishpanja vendoset për pjekje. Pasi që e kemi vendosë pandishpanjën në furë, duhet të presim dikun 30 minuta në temperaturë 100 gradë që të bëhet pjekja saj. Në ndërkohë, ne po vazhdojmë me përgatitjen e kremit. Kemi këtu të kuqen e vezës, bashkojmë me sheqerin dhe i rrojmë derisa të bëhet një masë homogjene dhe vezët të marrin formën e tyre. Tash do të shohim se cila është. Përzim gradualisht me tel dore. Kjo është një krem pasiqerie, ne do ta bëjmë në kombinim me frutat e malit dhe bëjmë lyerjen e tortës. Feza duhet me fillu me e marë në gjyrën pak si më të bardhë. Kjo të regon lidhjen e saj me sheqerin. Në ndërko, e lëm pak të pushoj, unë po e vendosi qumshtin për zirje. Nuk ka nevoj të vloj, po sa të nxehet, mundemi me hedhë pjesën e përgatitur me vezë. Përzime dhe pak, dhe pastaj shtojmë një shestë derisa të lidhet e gjithë masa. E bashkoj masën me një shestën.
Pasi që e shohim që qumshti ka fillu vese të merë nxehtësinë e duhur, tani hedhim përgatitjen që kemi bërë më herët. Po sa ta hedhim përgatitjen, fillojmë njëherë me përzirjen. Pasi që kemi arritur trashësinë e duhur të kremës, në vazhdim i shtoj disa fruta mali, një dy duk. Në anën tjetër, më herët, kemi vendosur që të zihet një reçel i frutave të malit me pak sheqer dhe limon. Kjo është një përbërje e cila ka me ushtun brenda në punim të tortës. Tash kësaj pjesës së kremës, po i shtoj dy luk fruta mali, sa të merë ngjyrën e frutave. Të cilën do ta vendosim në një enë tjetër dhe e vendosim për pak minuta në ftoje, pastaj të përdorim për pjesën e mbushjes së tortës brenda. Meqense është e nxehtë, e vendosim për pak minuta në frigorifer që të ftohet dhe të bëhet e gatshme. Këtë pjesën sipër, që të mos krijohet lagështi dhe të mos marrë aroma, e mbulojmë me një folje. Në këtë mënyrën kështu. Përshka këto avullit, kjo liron më ndej lakështin për mes foljes dhe duhet ta zbresim kushtë. Në këtë mënyrë, krema është e përgatitur dhe futet pak në frigorifer për ftohje. Pas 30 minuta pjekje, pandishpanjen e kemi larguar nga furra, e kemi lënë që të ftohet pak dhe tash do e largojmë nga tepsia, që ta bëjmë prerjen e saj në peta dhe ta bëjmë procesin e punimit të tortës. Dhe në anën tjetër, kemi kremin të cilin kemi përgatitur më herët dhe është ftohur tash. E fusim në shiring, në anë cilës do të bëjmë punimin në tortë. Në anë të këtij kallëpit, do të bëjmë prerjen e pandispanjes në formën cilën dëshirojmë të punojmë tortën. Këtë herë kemi zgjedhur formën rumbullake, ose rrëtore. Vendosim pjesën e parë të petës së pandispanjes, vazhdojmë punimin e tortës. Sprukatim e pak qumsht petën. Kjo është pjesa e parë. Vazhdojmë me pjesët e tjera. Ndrosim një shtresë më të hollë të kremës, pasi që do t'i shtoj edhe reçelin nga frutat e zime, cilin e kemi përgatit ma herët, në dy pjesët e mesit të tortës do t'a kemi edhe reçelin. Kështu në mes të tortës vendosim reçelin. Dhe marim pjesën e fundit. Përsëri shtypim që të bashkohet me kremën dhe reçelin. Në fund vendosim edhe një shtresë të kremës. Procesi i punimit të tortës ka përfunduar. Tortën e kemi vendosur në fresë që të ngrihet për disa minuta. Në ndërkohë ne po vazhdojmë me përgatitjen e kremit, cilën kemi me përdorur për dekorim të tortës. Po e vendosi qumshtin në mikser dhe pjesën e kremës. Krema për dekorin e tortës e kemi gati, gjithashtu edhe torta besoj që është torë mjaftushëm. Tani do ta bëjmë largimin nga kallëpi, cilën e kemi vendosur duke punu tortën. Në anë të kësaj shpatullës,
dhe pjatës rrotulluese. Do fillojmë vendosjen e kremit dekorues. Dhe, në fund, torta me fruta mali është e gatshme. Ky është edhe dekori cilin kemi vendosur me bo me fruta të fresta. Ju bëftim!